Afrimi i festave të fundvitit po ngre gradualisht dhe atmosferën e gëzuar në qytetet ndryshme të Shqipërisë. Një prej tyre është dhe qyteti Korçës, i cili prej më shumë se një shekulli thirret nga vendasit, por edhe vizitorët e shumtë, si Parisi i vogël. Qyteti ka veshur petkun e festës, ndërsa numri i vizitorëve po shtohet dita ditës. Restorantet e qytetit po sjellin një gamë të gjerë gatimesh nga ato më karakteristike nga kuzhina korçare, por dhe nga ato të trevave të tjera të Shqipërisë dhe rajonit. Padyshim, baza e këtij ushqimi janë produktet e mishit mjaft i njohura. Dasmë pa mish nuk ka, thon korçarët, një shprehje që e kanë bërë të vetën edhe treva të tjera të Shqipërisë. Pjata më e rëndësishme pa diskutim mbetet ajo e mishit dhe nën produkteve të saj. Industria e prodhimit dhe përpunimit të mishit në Shqipëri duket se ka hyrë në vështirësi. Kjo duket veçanërisht në qarkun e Korçës. Fermat e rritjes të pulave apo gjethve apo prodhimit të qumshtit, të cilat siguronin lëndën e parë për fabrikat e përpunimit, janë duke u mbyllur. Ky është një fenomen i cili kalon në disa hallka, ku largimi i fermerëve masivisht nga vendi dhe drejtimi i tyre drejt Greqisë për punë sezonale mbetet shqetësuese. Kjo gjë reflektohet tek rënja e prodhimit e bashkë me të vjen dhe rritja e çmimeve. Në vend kanë nisur të vëshojnë produktet blegtorale nga vendet shqinj. Ata të cilët e ndjejnë më shumë janë konsumatorët që çdo ditë përballen me rritjen e çmimeve. Mishi sot në treg tregëtohet 550 lek a i deles dhe i derit, 700 lek i lopës, 850 lek shkon 1 kg mish viçi dhe 1100 lek të reja ka arritur çmimi i sherrës. Do marrim u pastërmat. Zona tonë në fakt ka nevojë për pastërmat, Korçës. Ne po dalim një diçka tjetër, marrim pastërmat. Cili është mishi që konsumoni më shumë? Të dele, të viçi. Të dele. Këtu të tërë qajmë, po të tërë marrim. Nuk këtë da i fasë, ma unë marrë mishë e fokë frigorifertë. Po të shmimin e përbalon, do të? Po. Tregëtarët e mishit pranë markatës në Korçë tregojnë se ky problem ka ardhur duke u thelluar më shumë në 5 vjeçarin e fundit. Ata tregojnë se për shkak të çmimit të lartë të gjës së gjallë, ka pasur raste që nuk kanë mundur të tregëtojnë mish duke mos plotësuar kështu nevojat e klientëve. Në këtë sezon, qytetarët i drejtohen markatës së mishit për të bler mish për pastërma. Edhe këtë vit, kërkesa është më e lartë se sa sasia që ofron tregu. Ka pak rritje çmimi, po që ja blesë se ka rënë, se ka niku një zia këne emigracion, jemi munduar që të mbajmë çmimin, do më thënë aty, rreth 500 lek të vjetra kemi të shuar më lartë, vicin e delin e derin e terë, kurse punë e shqirës këna ka ikur qikë më shumë, të avajtë shumë shtrejnë. Kjo ka ardhë për sajtë e asaj që nuk ka, nuk po prodhojnë, ndo, nuk po mbajnë të rinjë, do më thënë, bakti në për shafra. E nuk ka përkraj edhe shumë, edhe nga kjo është rritur shumë çmimi i shqerës e i këtu e tjera e tjera. Ndjet një rritje çmimi për arsye që fshatrat nuk mbajnë me dhe nuk rrisin gjatë gjallë. Kjo ndodhë sepse brezi jonë të rinjë nuk duan të miren me këto punë të rrisin kafshë të gjalla, sepse për ata quhet punë rëndon të kjo dhe kanë nga shumë pak gjatë gjallë, po thuaj se gjysmë nga asaj që kam patur për arsye sepse edhe ushqimi i gjatë të gjallë ka një kosto shumë të lartë dhe është rritur gjysmë për gjysmë në krahasim me 5-6 vitet më përpara dhe kjo është problemi që nuk mbashtrojnë dhe nuk po rritet shumë gjatë gjallë. Ka rënë disi prodhimi nga fermat, por është edhe një gjë që kudo që shkojmë në fshatë nuk mbajnë më si zmanin përpara. Sepse edhe për që ja punëtore ka rënë, të rinjë të përshemë të sashu, plejtë dhe që janë në punë e tyre, në pension, nuk mbajnë, nga kjo është shkak që vjen dhe kjo. Filli i kësaj problematike është që në Gjenez, ku fermat potenciale nuk po mbarështojnë me gjethë dhe tinta. Problemi kryesor mbetet mungesa e barinve për të ruajtur tufat. Për pjesën më të madhe, ky është një nga profesionet më të rëndomta e për të tjerët, kjo është një punë që nuk të lë pa gjë. Kam tërë jetën time me bakti. Vërtet, zanati i vështirë është, po është edhe i dashur. Se këto nuk të lenë pa gjë. Edhe qeveria i bëj thirrje që të ndihmoj edhe fermierët blegtoral, se sa po vjen edhe po paksohet numri i tintave.
Deri sa produkti vjen në tryezën e konsumatorit, a i kalon në disa procese ku kontrolet nga autoritetet shtetërore janë parësore. Pra anthertoreve në Korçë, si pas specialistëve, mishi deli certifikuar për në treg duke garantuar një cilësi të lartë për konsumatorin. Por edhe këtu, për pos kushteve dhe standardeve bashkohore, ferit e baktive janë në rënje, ku një fenomen janë dhe thertoret ambulante. Neve i presim para praktikisht kur vinë të ngarkuar, i kontrollojmë nga ana fizike, nga ana dokumentare dhe pastaj hyn në dhomën e pritjes. Pasi rrin aty 3 deri 6 orë, kontrollojmë prapë për ndonjë për temperaturën, për shenjat klinike, për ndonjë gjë që të kemi dhe pastaj kalojmë në sallën e therjes. Ne mbajmë përgjegjësi vetëm për këto që vijnë këtu ja dhe i certifikojmë, i kontrollojmë pjesët që nuk janë konsumueshme i groposim. Ndërsa pjesët tjera i certifikojmë me certifikata i shoqërojmë deri në dyqanet e mishit që shpërndahen në Korçë. Kushtet e kontrollit të gjitha i kemi pik për pik. Edhe ata nuk na lejnë, domethënë, po edhe ne jemi munduar që të vëmë ndër të gjitha gjërat i kemi me vulë, me certifikatë dhe me të tëra gjërat i munduar të mos kemi asnjë problem nga mishi këtu në tregu i mishit të Korçës, domethënë të jemi të rregullt. Fermerët që mbashtojnë bagëti duhet të bëjnë një përzgjedhje të racës në mënyrë që të plotësojnë dhe nevojat e tregut sot për bulmet apo për mish. Ilet de France është një nga racat më produktive për sasinë e mishit, pranë drejtorisë së teknologjive blektorale në Korçë. Mbashtohen dy raca vesh, një racë delesh për prodhimtarinë e mishit, siç është delja e racës de France, dhe një racë delesh për prodhimtarinë e qumshit, siç është delja e racës Savasi. Gjithashtu mbarështohen edhe dy raca dhish, nga më të mirat në botë për prodhimtarinë e qumshit, siç është dhia e racës Alpine dhe dhia e racës Sana. Gjithashtu mbarështohet edhe një racë lopësh për përmirësimin racor të zonave malore të vendit tonë. Pra është raca e lopëve tarantese. Vazhdimisht ne kemi rekomanduar si specialistë blektorie në përgjithësi të gjitha racave, duhet të shfrytëzohen dhe të kalojnë në për produkte dhe në për produkt mishi, pra për konsum mishi, mbi moshën 75-80 ditore. Para qëtë një leverdi ekonomike më të madhe nga ana efektivitetit ekonomik, por ndërkohë është edhe një produkt i maturuar dhe i shishëm që duhet të shkojë në tavolinën e konsumatorit shqiptar. Drejtoria e Teknologjive Blektorale është e vetmja qendër që mbarështon kafsh race gjithë e bagëti të imta dhe shpërndan material gjenetik me vlera të larta racore me qëllimin final rritjen e produktivitetit në ferma blektorale. Nga kjo qendër çdo vit shpërndahen tek fermerët 100 krerë qengja ose milor, ku efekti është 2500 krerë të përmirësuar në vit. Gjithashtu shpërndan 25 krerë keca ose ftujak dhe 112 krerë viça meshkuj për zonat malore. Tendenca këtyre 10 viteve të fundit është duke pasur një rënje drastike të numrit të krerëve, të baktive të imta, po jo vetëm të baktive të imta, por edhe të gjerit. Jo vetëm në rajonin tonë, por është një fenomen që duket edhe nga statistikat që është një problem kombëtar. Njerëzit, fermerët, nga zonat rurale, gjithmonë tendenca këtyre është duke përqendruar në përqendrat urbane, duke parë fitimin, duke qenë se është një sektor blektoria, është një nga sektorët më të vështirë dhe më pak fëtimprurës, njerëzit mundohen, sidomos rinia shqiptare, orientohet të zgjidhë emigrimin ose të orientohet dhe qendra urbane me qëllim që përfitimi këtyre të jetë qikë me i larë. Me gjithse, mbështetja e qeverisë ka qenë me subvencione, me politika dhe ndryshme për të stimuluar këtë sektor, edhe për të mbajtur sidomos të rinjtë dhe kratëfer që të krejene në për vend origjinën e tyre në për zonat rurale, gjithsesi tendenca është prap shumë e vogël në drejtim të shtimit ose të kthimit të këtyre në për zonat rurale. Çmimet, konkurrencëria e këtyre produkteve, këtyre produkteve të që merren nga blektoria si qumshti dhe mishi, janë produkte që sfidohen ose konkurrohen nga produktet që vijnë nga importi. Me gjithë problematikën që parashtruam më lart, nga tregëtarët e mishit na garantohet se për festat e fundvitit çmimi nuk do të ndryshojë. Çmimi thash, do t'i mbajmë këtu ku janë. Njerëzit mos kanë frikë fare, të paktën për plasën për çmimin.
Konsumimi mishit si në Korçë dhe kudo bëhet jo vetëm për festa, por çdo ditë të vitit. Sasia e nevojshme për të përballuar nevojat e qytetarëve mbetet e lartë në krahasim me atë çka ofron tregu vendas sot. Ndaj dhe importi nga vendet e rajonit është i domosdoshëm për tregëtarët. Me ritmet e sotme të konsumimit, me prishjen e fermave blektorale, mungesën e barinve, shumë shpejt mund të kemi një krizë të mishit vendas. Nëse duam që tryezat tona të jenë çdo ditë një fest, vëmendja kryesore e instancave qeveritare duhet kthyer sot tek blektoria.